në 6 pika mjekësia holistike shikon së mundshmërinë. Aspektin emocional, aspektin të keq ushqyerjes, në aspektin e infeksioneve, aksidentet që dikush mund ndodhë, trashëgimia, që është një nga elementet kryesor, po të pjesët tyre, dhe midis këtyre, më e vështira dhe baza shkaqet e sëmundjeve është emocionali. Neve jemi të mbushur shumë, sidomos popullion, me ankth, me xhelozi, me cmir dhe me intriga. Atëre, çfarë ndonë në trupin tonë? Jo, këtu nuk të kundështoj, do. Çfarë ndonë në trupin tonë? Trupi onë, ne i bëjmë një atentat trupit tonë, dhe fillon një lëvishmëri negative brënda trupit, një koktej negativ në çfarë drejtimi. Që në momentin e parë, fillon problemet e aritmisë, fillon problemet e rrafjes sëmës më shpesh, pastaj fillon problemet me tretjen, sepse kur ne jemi të stresuar, kur ne jemi në ankth dhe jemi të gjelozuar, atëre lëngjët e somaut paksohen. Niveli enzimatik këtyre ullet, po ashtu niveli pepsinës dhe acidit kloridik që janë acidi mëj bolshë në trupin tonë, fidon dhe disbalansohet. Niveli probiotik ose niveli i mikrobiomës tonë që ne dim 85% të sistemi tonë imunitar është në zorë, atyre destabilizohet. Dhe çfarë ndodhë? Në këtë moment kortizoli shpërthem vërullshëm në gjëndrat e sistemit mbiveshkor. Po sistemi mbiveshkor janë alarmusit numër një të cilët mobilizojnë trupin në gatishmëri. Trupi jonë dhe në mënyrë gatishmërie të plot dhe çfarë ndodhë? Në momentin enzimatik që mëlqia dhe pankreasi duhet të furnizojnë, pra në rrugët biliare, rreth 1.5 litra lëng biliare në zorë që prodhon mëlqia, kjo nuk e prodhon ai shumë. Atëre, ku që kemi? Kemi dëmtim të sistemit endokrin, kemi problemet e sistemit të tretjes, kemi problemet e sistemit të depresion, ose problemet e depresionit dhe me anëtim, pa gjumësin, pra këto janë të parat. Një që ekuilibrim të themi, apo një disbalancim hormonal që vikan nga të gjitha këto faktor që janë të jashtëm dhe ne praktikisht i kemi në dorë, po nuk i ndryshojmë dotës. Si dilet nga kjo? Këto janë shkaqet. Si dilet nga kjo situatë? Po së mundet që këto shkaktojnë, e para është sistemi i endokrin, pra tiroidet janë të parat që preken, por ati mund futet e diabeti element tjerë. Po flasim të pak në sistemi endokrin. E dy është problemi anemis, e treta ne kemi probleme me tretjen shumë, sidomos për problemet qofë në stoma, po edhe në tretje, po ta shikosht në problemet e kapslëkut, metabolizmi unë është nga dalsuar shumë dhe problemi i tumoreve është i rritur dhe si në gjithë vëndet e botës, hipertensioni dhe pa tjetër dhe së mundet e dhe. Shkaktari nëmër një i vdekshmëris në botë kardiovaskulare. Si dilet nga kjo situatë? Nga kjo situatë në ratë parë dilet që ne duhet në ndërgjësojmi që ajo që ne hamësot është trupi ju njësë armës. Në base dhe ajo që mendojmë apo ndjejmë, sepse ju fatë emocionet. Jam shkaku kërësorë. Pa tjetër që edhe këto janë stelpsore, po unë pra izura, këto talinës dalim nga aspekti realit. Po pra realit, shfarë mund të bëjmë ne që ne mund të ti parandalojmë. Kryesoria është që ne duhet të bëzbulojmë kush janë shkaktarët kryesor të njësë mundje. Dhe jo thjesht të maskojmë simptomat. Po maskojmë simptomat, ne gjithë jetën do vuajmë nga një problem. Dhe madje kjo do shkoj edhe në mëtutje, dhe pasaj do nga shkaktoj dhe do shta rezikim të shëndetit apo dhe të jetës sonë. Për të dalin nga kjo duhet një ndërgjësim me i malë që ne e para. Ne duhet të zjedhim ushqimin tonë brënda mundësive që ne kemi. Sepse ne dim shumë mirë, ushqimi jonë sot ka 16.000 aditiv, sot ka 80.000 helme që në rrethojnë. Dhe normalisht ne jemi të preku nga pesticidet, herbicidet, fungicidet dhe gjithë helmet e tjera. Po dhe nga ndotja, po nga këto nuk shpëtojmë do, se ne jetojmë në këto globë. Jo, po ka një gjë. Trupi jonë është kryer në një perfekcion që bën detoksifikimin vetë. Po ne mund të ushtrojmë detoksifikimin. E para ne duhet të agjerojmë më shumë. Ne duhet të ndajmë raportet e ushqimit pak më larë nga njëri tjetëri. Që do të totë, ne po të shikojmë shumë njerës që në mëngjes dhe deri në darkë mblaçiten, e kanë kryer gojën në betoniere. E dyta, konsumojnë sasi të larta ushqimi dhe konsumojnë shumë shpejt. Këtu ke shumë të drejtë, sasit dhe për masat në Shqipëri janë të frikshme. Po të shikosh konsumimi ushqimit kudo, sidomos i brumrave, i konsumimit lartë karbohidrateve, konsumimit tepërt i ushqimit të përpunuar, sidomos të këtyre mishit të përpunuar, të fast foodeve, është jashtë zakonisht i lartë. Konsumimi duhanit, shoqë që fa ndodhë, në Suedi po të dalë... Të gjithë studimet vërtetuar vrasës, po, edhe që fa ndodhë, po të vishë në Suedi, të kalosh në rrugë, një në 70, 80, 60 persona mund që i kosh me nëjtë cigare në dorë.
Këtu më ka bërë përshtypje me makinë, çdo 3-4 persona duke ecur në rrugë ka një cigare. Të gjithë e pinë cigaren sasi të lartë. Do të shtoja që në fakt numri nuk është se shritur, por shritur numri i femrave, duam pirë se e ka konfirmuar edhe i fëmijëve. Edhe i moshës reo, të themi dhe me këto cigaret elektronike që ato e kam dëmin shumë të madh, sidomos edhe në adult, kur këta adoleshentë bëhen adult. Çfarë ndryshon Shqipëria me Suedinë? Thon kështu, me këto ngjyra duket sikur ne kemi shumë diell, po nuk dim t'i marrim të mirën diell. Ne kemi shumë ushqime të mira, po nuk dim t'ia marrim atyre vlerat. Suedia, çfarë ndryshon Suedia me Shqipërinë? Vendi ftohtë, vend pa diell, bëjnë terapi, janë më të qetë ata apo kanë edhe ata këto problemet emocionale? Jo, pra në aspekti emocional janë më të qetë sepse edhe vetë jeta është rregulluar në mënyrë të tillë, kushdo gjë është e renditur sipas shumë normave që ata kanë përcaktuar dhe kanë vendosur vetë. Ata e pëlqejnë rregullsinë, qetësinë dhe kjo është thelbësore. E dyta, shteti është shumë. Më fal patashur ta kalojmë këtu. Mbase ky uniformiteti nuk e bën jetën kaq të larmishme, themi apo jo? Jo, unë shumë mendoja unë jo. Jep qetësi, jep shumë qetësi shpirtërore. Jep qetësi dhe siguri, mbase siguri. Edhe siguri. Për shembull, unë shteti ndryshon shumë në këtë rast. Por e dyta është shumë thelbësore. Suedia është nga vendet e para edhe në Europë që në 10 persona 7 merren me aktivitet fizik. E dyta lëvizin shumë me biçikleta. Lëvizin shumë në këmbë. Fëmijët i mësojnë në kushte të vështira që të rinë në borë dhe shkollat, në borë, në baltë, pra bieshi, nuk bieshi fëmijët. Prindrit nuk ndërhyjnë te fëmijët tonë, upupu mami, upupu babi, mos u mosu. Ne vazhdojmë të kemi atë teorinë e gjyshëve vishe trash, ëh, dhe këtë e kemi diskutuar gjithmonë në emision. Fëmijët ku zihen nuk ndërhyjnë prindrit, i zgjidhin vetë problemet. Fëmia dhe do vritet. Pra, po ta shikosh. Elementi i dytë është që mjekësia në Suedi për të të dhënë një antibiotik një mjek, duhet të kalosh një kalvar të jashtëzakonshëm. Sepse ata e kanë parë që antibiotikët në studimet që ata kanë bërë, dhe kanë bërë shumë studime të forta 35 vite më parë, kanë sjellë pasoja të rënda. Sistemi imunitar sot në Suedi i personave është jashtëzakonisht i lartë. Dhe po të shikosh, nuk kemi flukse sëmundjesh të gripit ose mungesa në shkolla. Pra nuk i konceptojmë, kemi viroza, kemi heqje, sëmundshmëri. Tjetra, natyra, ajri, uji është patjetër më pastër, sepse janë shumë të rëndësishme pra aktiviteti. Por problemi në ushqimit. Një suedez në përgjithësi më ka bërë. Po, një vakt. Çfarë si e bëjnë? Po ti shikosh moshën, po themi në moshën mbi 60 vjeçare, janë ca bukë të holla të thata që konsumojnë ai copë të vogël, ai copë avokado, diçka shumë elegante, jo se janë minimaliste dhe në të ngrënë. Janë minimaliste të ngrënë. Dhe dikush është kryesorja, në drek kur ulen, të gjithë han vetëm një pjatë është kulturë. O do ha një past, o një risotto, o një sallat ose një supë. Nuk ka gjë tjetër. Në restorante nuk para ka bukë. Pra nuk shitet buka, sepse nuk është e preferuar. Han shumë ose ushqen shumë ngadalë, duke biseduar, shumë avash faktikisht, dhe i mbajnë shumë larg raportet. Dark pothuajse ata nuk konsumojnë përveç vakteve të frutave ose aroret. Kështu që ushqimin e marrin të pakët, kaloritë i marrin të pakta. Nuk konsumojnë shumë, edhe sasinë e konsumojnë gradualisht sepse është shumë thelbësore ngrënia e ngadalt. Sepse proceset ne i destabilizojmë. Nëse ne ofrojmë oraret, nëse ne do konsumojmë sasi të larta, do t'i konsumojmë në shpejtësi më të lartë se ç'duhet ta përtypi mirë në gojën tonë, pra pa nxituar, atëherë ne do kemi rezultate shumë mira në shëndetin e përgjithshëm.